Përshëndetje të nderuar televizikues të Adria Net. Shihemi përsëri së bashku në emisionin Përqasje për të trajtuar aktualitetin politik të javës. Në fakt do të trajtojmë zhvillime të cilat janë qartazi kriminale, por për fat keq kanë një influencë shumë të rëndësishme në politikën e ditës dhe me sa duket edhe në politikanë të lartë të Republikës së Shqipërisë. Do të flasim edhe për ekonominë padyshim, mbi ekonominë ndërtohet politika dhe një politikë që nuk konsideron elementat kryesor të ekonomisë, është një politikë e dështuar. Kam kënaqësinë të bëjmë ndjenjë që të ftuar në ditën e sotme për të trajtuar javën politike është zoti Gentian Bego, deputet I Partisë Socialiste dhe kryetari I Degës Durrësit. Faleminderit zoti Bego që jeni. Mos gaboj për herë të parë në këtë studio. Po. Kënaqësi. Kam kënaqësinë të bëjmë dije që është zoti Edvin Kulluri, antar I Këshillit Kombëtar Partia Demokratike. Zoti Kulluri, faleminderit që u rikthyet në studion time pavarësisht në televizion tjetër. Dhe kënaqësinë kryetari I Partisë Shqiptare Adeu Kreshnik Miku, Kreshnik Osmani. Faleminderit që erdhën në studio. Faleminderit. Kënaqësi. Zoti Beko, sigurisht po themi motori kryesor I kësaj jave në politikë bëre kanë qenë arrestimet që u bën njerëz drejtuesve të njerëz nga bandat më jetë gjatë në historinë e këtyre viteve dhe me sa duket një nga më të organizuar dhe më të dëmshmet për situatën. Bëhet fjalë për bandën e Emiliano Shullazit që ka patur dhe aktivitetin me sa duket kryesisht në qytetin tuaj. Si po e përballon shumica nga pikpamja politike sipas jush? Unë s'besoj se është pavarësisht ngarkesës që është dhënë politikisht kësaj këti arrestimi apo kësaj situate, mendoj që është një objekt I punës organeve të drejtësisë, por pavarësisht faktit që politikisht është amplifikuar jashtëzakonisht shumë, unë shpresoj dhe do të besoja me dëshirën më të madhe që ky si proces të ndikohet sa më pak nga debatet politike, pasi do të duhet që të lejojmë institucionet e shtetit që të bëjnë detyrën e vetë, dhe besoj apo shpresoj që kësaj radhe drejtësia të vendoset në vend dhe të mos ndodhin paradokse si në rastet precedentet më përparshme. Në fakt, do ishte më e mirë afare të mos kishte të bënte me politikën, po unë duke referuar kryeministrit Rama, I cili tha me këtë personazh jam njohur kur isha në opozitë dhe kur ju I tha opozitës sotme e përdorni për të na prishur mitingjet. Tashmë opozita sot akuzon pushtetin të lidhur me Emiliano Shullazin, që është akoma I pandehur, nuk e cilësojmë fajtor pa patur një vendim gjykate. Derisa ka një vendim gjykate, është I pafajshëm. Ky është problemi I politikës tonë aktuale që fillimisht krijon dhe nuk I referohen fare rastit konkret, por në përgjithësi në parlamentin shqiptar ngrihen thashë them naja akuza artificiale, hidhen në tregun mediatik apo shoqëror dhe më pas përdoren po nga vetë politika sidomos e Sali Berishës apo e një pjesë të opozitës si fakte mbi të cilat pastaj ndërtohet një histori dhe një legjend për të njollosur sektor të ndryshëm, individ të ndryshëm dhe gjithashtu edhe në rastin konkret u krijua një legjend. Unë nuk marr përsipër të shpreh fajsinë apo pafajsinë e një personi, një individi apo një qoftë edhe bande, ajo është, si që thash, ngelet detyrim dhe përgjegjësi e institucionet drejtësis, por unë do doja që politika në përgjegjësi në vetë vetët diskutoj probleme më generale, më të përgjithshme, më në interes të ekonomis, në interes të mirëqenies së popullit, se që po ndodh me një person apo një band kriminali. Nuk përjashtohet absolutisht fakti që jo vetëm në Shqipëri, po në gjitha vendet e botës do kemi personazhe të tilla, fenomene të tilla, do vazhdojnë që të jenë, por ajo që realisht vetë do doja që të ekzistonte në politikën shqiptare është që politika jonë të krijoj një shembull dhe një pasqyrë më civile, më qytetare, për të krijuar një ambient më
të stabilizuar dhe më shpresdhënës për qytetarët. Këto situata, këto debate, për mendimin tim, më shumë janë ineficiente për të mirën e publikut. Rastit që I referoni që e përmendi kryeministri në parlament personazhin. Po, vazhdojmë Vasilika Ysi më ka thënë personalisht që është ndier shumë keq në atë miting bashkë me zotin Bardhe. Kështu që nuk mendoj që ka ndonjë hapësirë për një koment të veçantë. Është thjesht një konstatim që personazhe si ky janë përdorur nga PD-ja apo Saliu apo pyetja është përdorur nga PS-ja sot, siç thotë opozita. Ajo mbetet për të verifikuar dhe vërtetuar nga organet kompetente. Po antarët e PS-s në Durrës, bëhet fjalë që aktiviteti kryesor ishte në Durrës. A ju përgëzojnë për faktin që janë pasekurave ata? Atë të ka ndodhur të, se sigurisht komunikon çdo ditë me ata. Nuk para përfshihemi në këto lloj diskutimesh me antarët e partisë, objektivi dhe fokusi është në drejtimet e tjera, përgëzojmë policinë për punën në bërë dhe shpresojmë që kjo çështje apo ky fenomen të fillojë të reduktohet sa më shumë dhe të marrë një zgjidhje përfundimtare për të neutralizuar çdo lloj alibije qoftë të opozitës apo dhe të një opinioni të deformuar nga këto debate. Drejt, po siç thotë dhe kryeministri në sistemin e drejtësisë që kemi me qytetarët që kanë çekiçin për është çike vështirë. E ka thënë kryeministri jo. Jo më kot edhe përmenda pak më parë që në precedentet e kaluara ka ndodhur që policia ka arrestuar 4 herë është arrestuar Emiliano Shullazi, s'ka pasur asnjë gjë në kamp. Dhe është liruar me pushime të çështjes nga prokuroria apo me vendimin e gjykatës dhe nuk është I vetmi rast të tilla ka plot me keqardhje do doja të kujtoja rastin e krimit që ndodhi ndaj dy turistëve çek në Tropoj është një precedent jashtëzakonisht për mendimin tim skandaloz dhe unë do doja që edhe në sistemin e drejtësisë, ata që marrin vendime duhet marrin përgjegjësi përsipër, jo vetëm morale, por edhe ligjore. Zoti Kulluri, sipas Partisë Demokratike, situata e arrestimit të njerëz nga bandat I keni tentuar dhe ju në periudhën e qeverisë I keni ndaluar. Të njëjtin personazh, po për fat keq ishin aktivitet edhe goxha dinamik. Si e shikoni sot? Janë pasekur në proces gjyqësor? Besoj se çështja e rendit të sigurisë publike është një çështje shumë e rëndësishme, jo vetëm për jetën e përditshme të çdo qytetari të këtij vendi, por është e rëndësishme edhe për politikën, për proceset zgjedhore, është e rëndësishme edhe për funksionet bazike të administratës, është e rëndësishme për investimet e huaja, është e rëndësishme për nivelin e besimit të sipërmarrjes vendose në vend, është e rëndësishme për funksionimin normal të drejtësisë, pra jo vetëm të administratës. Pra, për një arsye të vetme, sepse funksioni kryesor, parsor I shtetit, nuk është asistencializmi, nuk është ndërtimi stadiumeve, nuk është dhënia subvencioneve në bujqësi, po themi, po marr aspektin nga më ndryshme të qeverisë. Sigurisht është, po nuk është prioritare. Jo, prioritare janë sigurimi I jetës së individëve dhe pronës tyre. Dhe këtu flasim për dy kategori që janë të drejtat nga të cilat niset drejta e individit. Dhe prandaj them që është çështje qasje dhe nuk pres shpesh herë nga e majta që ta kuptoj drejt të punë, sepse kanë prioritetet e tjera. Mbas edhe kjo është krejt e natyrshme, edhe për shkak të historisë së tyre. Cilat janë sipas është prioritetet e tjera? Po, ka, që nga revolucioni franceze, mbas është e qartë që ka prioritetet e tjera. Është historia e gjatë. Revolucionet janë kur janë opozitë, jo kur janë pushtet. Jo, s'ka lidhje kjo, po flas revolucionin francez, nuk flas për. Po pra, preokupimi është majtë sot në pushtet? Edhe ato sovjetik. Domethënë kanë prioritete të tjera. Sovjetik janë po kanë prioritete të tjera, kanë progresin e të drejtave shoqërore, sociale. Si shikon që ata sot janë pas hekur? Barazinë këto. Pra, do të bëj një parantezë për të mos ta kaluar këtë çështje si një çështje të rëndomtë. Jo rastin konkret, po për situatën kriminale në vend, e cila ka dhe problematik tjetër me drogën, mbjellën e hashashit. Dhe kemi parë që ish ministri I Brendshëm, deputeti I Komisionit të Sigurisë Lamur Noka I ka drejtuar në një letër ministrit të Brendshëm Zoltan Tahiri për shqetësimin shumë të madh edhe të partnerëve ndërkombëtar,
edhe të opozitës dhe të opinionit publik për një shumë fishim të sipërfaqeve të mbjella me kanabis në të gjithë territorin e Shqipërisë. Që patjetër dhe kjo, ashtu si në atë rast konkret apo raste të tjera, sepse nuk ishte vetëm ky person problemi, po themi që problemi që cënon sigurinë publike, besoj ka edhe në aktivitet edhe grupe të tjera kriminale. Dhe nuk ka një bot pa krim, të jemi qartë. Por rëndësi ka deri ku shkon krimi, çfarë guxon dhe çfarë imponon, prandaj kisha fjalën tek impakti. Dhe pra këto dy kolona, këto dy aspekte kanë kthyer një shqetësim shumë të madh. Shqetësimet që ne kemi ngritur për qenë serioz që në shtator të vitit parë qeverisjes, nëse e marrim vetë vitin 2013, në dimrin pasardhës në rastin e reformatos që ishte fotografia më e qartë e papërgjeshmërisë së Ministrisë Brendshme dhe qeverisë shqiptare në raport me rendin e sigurisë dhe me trafiqet. Kur u pyetën, ne kishin ndjeni, jo vetëm që thanë që s'kishin, por na doli që edhe na urrëzua avionin mes Divjakës, dhe besoj që këtu kjo ministri dhe kjo qeveri në këtë aspekt e ka humbur besueshmërinë para opinionit publik. Në fakt duhet të kujtojmë për çën kohë ata që na ndjekin Lazaratin. Këto të tjera sot nuk është më Republika Antonin Zapavar. Këto jo, është bërë gjithë Shqipëria Republika Pavar, rri qet për të punë, është bërë jeshil. Po, dëgjova dhe unë zoti Noka, po nuk dha fakte. Po nuk dha fakte zoti Noka. Puna është këtu, mbasi ndodhin pastaj shkojnë te fakti zoti Noka dhe pastaj gjejnë arsye të tjera për të ikur kësaj që u gjet. Pse edhe tani thon policia. Unë kam një pyetje. A e dini ju që policia s'ka bërë asnjë lloj veprimi për të banë? Është e gjitha iniciativa, ky është problemi kryesor. Arrestimi i këtij grupi njerëzish, grupi të ngushtë njerëzish, është bërë për shkak të hetimeve intensive dhe marrjes në rrugë operative dhe nëpërmjet me çka lexuar media, se nuk është se administrojmë këtë çështje, për shkak të përgjimeve ambientale, telefonike, marrjes dëshmive në mënyrë të vazhdueshme dhe burimeve të përfituara nga shërbimi informativ shtetëror. Dhe prokuroria krimet tona nëpërmjet policëve qyqësorë të prokurisë. Ti po lidon që politikisht shërbimi ju mos ali do të thash në varësinë e qeverisë. Jo, ç'bën ku? Do të thonë nuk ka koherencë dhe bashkëpunim me qeverinë. Nuk ka fare, jo s'ka mosbesim biles. Biles. Si e lejon kjo shumicë këtë shërbim kaq të rëndësishëm për. Kjo shumicë po lejon shumë gjëra independente. Mos thyem se po çfarë ka kjo? Vërtet po them. Independencë, më ti thua ti për sa të lexova. Po unë po them shërbimi votiv shtetëror dhe prokuroria krimet tona kanë vepruar në fshetësi nga policia shtetit. Ky është fakti i këtyre 5 ditëve. Të tjerat janë ne nuk jemi këtu as gazetar kronike, këtu me kush është shollazi, tjetër tjetër. Mos për mua s'ka rëndësi. Ata njerëz që shkelin ligjin sikur ta shkeli kush don të vend. Mund të shmonë dhon nesër ta shkel. Nuk ka rëndësi kush është personi. Rëndësi ka që qeveria që e ka detyrë parsore të mbrojë pronën dhe jetën e njerëzve, nuk ofron asnjë garanci për këto dyja. Dhe unë them që funksioni bazik i qeverisë që është ky, sot ka rënë. Dhe kjo është ajo për cilën foli dhe Berisha dje, do flitet nesër në parlament, do flitet në opinion publik, kështu me radhë. Dhe kjo për mua është shumë e rëndë. E dyta, ka një situatë agravuar në vazhdimësi me lidhjen e kultivimit të bimëve narkotike dhe me trafikun. Raporti i fundit i departamentit të shtetit. Shqipëria është vend origjine për drogat e lehta, vend tranziti për drogat e rënda. Mbas vitit 2006, do të kam memorie se kam shumë vite që merrem me këtë punë në politikë dhe në institucione në atë kohë dhe sot në opozitë. Pjesë e partisë demokratike, Shqipëria është hequr nga harta e vendeve tranzit për drogat e rënda. Është kthyer prapë me sukses. Kishim një Lazarat, tani është bërë gjithë Shqipëria Lazarat. Por kjo nuk ka rëndësi sipas ministrit të Brendshëm, sipas këtij ministri. Kjo është një aludim politik, duhet pritur të kemi. Po pra, si punon avioni, të po them. Kur vjen avioni, pastaj do të them. Avioni edhe Divjaka. Po, edhe ashtu ishte rasti. Solli një element të caktuar, por nuk përgjithsoi gjë. Jo, jo. Ata i kemi mburr, jo, ajo, ajo nxorën në drejtë një gjë, që këta gënyen pa pikë turpi. Se u pyetën, kishin pasur dieni, edhe me shkrim dhe rrugë operative, dhe thanë nuk dim gjë. Kur ura, pastaj thonë ishte mushkarin, pastaj filluan fuzin kokën poshtë tavolinave. Para se parlament sigurisht. Po po, dhe filluan ufshën. Edhe çfarë nuk sa vën, dhe pastaj në fund, si gjithmonë kanë i parë fajin e Kasaliu. Kjo tash është bërë qesharake, jo vetëm nuk pi më ujë. Po është bërë fare banale. Dhe nuk e di kë gënjen më, vetëm njerëzit se njerëz nuk i gënjen dot. Se një herë, dy herë, tre herë, katër herë. Kime politike, zoti Berisha është një nga politikanët më eficient. Por edhe me një pushtet individual shumë të rëndësishëm. Kam përshtypjen, unë lexoj si gazetar që zoti Berisha i njeh dhe në farë mënyrë komunikon me segmente të caktuara të shtetit që kryeministri sot më akoma s'ka mundur të njohë. Jo, më kryeministri s'ka mundur të njohë, se nuk e kam mundur të punoj, po Berisha është një instrument i rëndësishëm i politikës. Por mua nuk më shqetëson kjo. Ajo që më shqetëson është që në fakt edhe në operacionin e Xhibrakës, nëse e mbani mend, janë dy ngjarje, po themi Shme shërbimin më të forta në kuptimin të zbuluara nga organet lisbatuese, para se kush janë,
po them ligj zbatuese, në të dy rastet policia e shtetit është mangur tërësisht. Pra këtu kemi një problem të madh me policinë e shtetit dhe me ministrin e brendshme. Ky është problemi kryesor, që në fakt është një problem I kryeministrit, jo vetëm I ministrit brendshëm, dhe jo I opozitës. Është ja ti njeriu që ka marrë përsipër qeverisë të vend për të ofruar qytetarëve ato që thash. Të gjithë qytetarëve, supermarket apo jo, fermera apo jo, qytetari thjesht në rrugë apo jo, nuk ka rëndësi. Ktu nuk ka më siguri. E dyta, opozita ka 3 vjet që akuzon për lidhje me këtë grup, akuzon për 10 njerëz të administratës publike me president penal në policinë e shtetit, ju e dëgjuat president Republikës dhe. Po, ishte, nuk ishte dakord me deklaratën e ish kryeministrit. Për këtë e kisha fjalën unë? Po. Nga e ditë që po flisim. Po, po flisim për Berishën. Po, po, atjetër që. Çfarë po thuat është? A, pra, ta marrë, atë. Presidenti isha. Jo, e bëre pyetje dhe u ndash përgjigje. Po, po, mos mundesh përgjigje pa fjalën. Po, po, kur pyet Zotin Ishani, tha, ministri Brendshëm ka nga shërbimi informativ shtetëror një dosje me qindra faqe, me qindra emra, personash të inkriminuar në policinë e shtetit. Çfarë ka bërë? Dosja fle dhe nuk është larguar asnjëri. Dhe presidenti I Republikës informohet nga shërbimi informativ shtetëror se e kanë për detyrë të informojnë. Se ka varësi. Po, po, dyshim, është e njohur. Çfarë duhet bëjnë më shumë këta që këtu të themi krizë totale në fushën e sigurisë? Çfarë duhet ndodhi më shumë? Mos duhet dalë ministri, vrasë njerëz në rrugë. Se këta kanë bërë. Pse nuk u shqetësuam ne pa u arrestuar këta dhe këtrisnim për nevojë armë. Ne kemi 3 vjet kushtuar. Pa u arrestuar, kjo bandë kaq e rrezikshme. Këtë më thuaj. Çiko, nëse do ta çojmë bisedën fajin e Kasolikun, jam shumë dakord, do vazhdojmë. Po është instrument I rëndësishëm, po përgjigjë pyetjes dhe pastaj do të kalojmë tek zoti Osmani. Nuk do të përgjigjë kësaj pyetje. Po thash fajin e Kasolikun. Okej, fajin. Jemi gjithë kënaqur po. Zoti Osmani bëhet fjalë për qytetin tuaj të lindjes ku jeni rritur e doni, po edhe për besoj që një nga fushat më të rëndësishme të partisë që u drejtoi është qyteti Durrësit. Si e shikoni ju situatën në rastin e kësaj bande? U bë historike për këto vite. Fillimisht sigurisht unë nuk mund të flas nga pozita e një personazhi që është më I miri, por nuk ka diskutim që edhe pse jam investuar pjesërisht në ato që u quhet projekti I rilindjes, jam ndjehem I barazlarguar nga ajo çfarë ka ndodhur për një kohë gjatë në politikën shqiptare dhe raportet që ka patur me krimin. Përsëritem dhe them se kjo nuk është e lidhur me përpjekjen time për të marrë pozat e njeriu të bardhë dhe gjithçka tjetër është e zezë, por sigurisht jam ndjehem I shtrënguar të flas nga pozitat e njeriu që nuk ka kontribute në asgjë të keqe që është bërë deri tani në këtë vend. Dhe në këtë kuadër sigurisht është për të shqetësuar ajo që ka ndodhur, është diçka që sigurisht nuk ndodh ashtu siç e thanë dhe paraforcit, nuk është se ndodh vetëm në Shqipëri. Problemi është se ne duhet të ndalemi tek disa segmente shumë të rëndësishme të cilat njerëzit duhet I kenë të qartë, sepse njerëzit sot sulmohen nga një sasi e palimituar informacionit e cila ka për qëllim që të hutoj ata dhe sigurisht është në interesin e se cilit kam politik që ta qoj rjedhen në favor të mullirit vetë politik. Dhe kjo është e natyrshme. E para çështje që duhet të sqarojmë shqiptarëve është se në gjithë botën ka segmente caktuara të politikës që janë të lidhura me krimin, por në Shqipëri ajo që ndodh është se krimi ka politikën e saj. Pra krimi ka politikën në dorë, nuk është e që fundi. Pavarësisht emrave të përveçëm, apo emrave të caktuar, apo bandave të caktuar kriminale, cilat janë të lidhura, apo nuk janë të lidhura me segmentet të caktuara shtetit, unë jam I detyruar të them se është e frikshme dhe është për të shqetësuar sigurisht, që në këtë vend do të duhet që të flasin ambasadorët huaj për arrestime, është për të shqetësuar që do të duhet të flasin organizma ndërkombëtar për arrestime dhe kjo tregon që krimi nuk ka frikë nga politika e vet dhe politika nuk vihet në lojë përveçse me trusni ndërkombëtar. Ky është një fakt shumë I rëndësishëm që duhet dihet. Dhe ajo që është gjithashtu shumë e rëndësishme, një tjetër fakt shumë I rëndësishëm është
e të mërshme të mendohet dhe të besohet se ka një munges të plot koordinimin ndërmjet institucioneve më të rëndësishme të sigurisë, përsa I përket, si që u dëgjua që u fol në panel, që bëhet fjalë për një munges totale të koordinimit ndërmjet shishit, prokurorisë dhe ministrisë në mbrëndshme, kjo sigurisht është reflektimi natyrshëm I ngërçit politik në cilin gjendet vendi, dhe sigurisht kjo ngërç palet politike janë më pak se askush tjetër të interesuara për të gjetur një zgjidhje dhe nëse do t'i referohemi deklaratave të bujshme të ish kreut të opozitës apo të zotit Berisha, unë I shikoj sigurisht si nga disa këndvështrime. Pikë së pari mendoj se në mesin a anormalitetit në cilin gjendet vendi, e vetmja çmenduri është të kërkosh në mes të kësaj rrëmuje diçka normale. Dhe sigurisht deklaratat e njeriu që ka pozicion qendror në politikën shqiptare, siç është zoti Berisha, sigurisht kanë ndikimet e tyre të forta në politikë bërje dhe në opinion bërje. Dhe personalisht jam I prirur të shoh deklaratat e tij si të shigjetuara në dy drejtime. Pikë së pari, ai është duke mobilizuar opozitën dhe popullin opozitar kundër një pushteti që zgjerohet çdo ditë më tepër dhe kjo e trëmb zotin Berisha, ai është duke mobilizuar njerëzit e vet dhe duke çuar një sinjal brenda radhëve të partisë apo leadershipit të Partisë Demokratike për t'i thënë që nuk është ky niveli I opozitës që duhet të përballet kjo maxhorancë. Thirrja e tij për të kapur për të rëmbyr armët e shohë më tepër si një thirrje që I drejtohet shtëpisë së tij politike për të mobilizuar atë që quhet opinioni publik opozitar për t'ju kundërvën asaj që ai konsideron keq qeverisje e vendit. Nuk ka dyshim se një tjetër fakt, një tjetër shqetësim I madh që ndodh në këtë vend është ajo që unë po vëre në këtë vend është një frikë e madhe politikanët kanë frikë të përmendin emra grupesh apo emra personazhesh të caktuar pavarësisht se në rastin konkret që lloj Emiliano Shullazi apo në raste të tjera mund të kenë qenë personazhe të tjerë. Nuk është e mundur që të pretendosh që jemi në një vend të lirë dhe demokratik ku sundon autoriteti I ligjit I shtetit dhe institucioneve demokratike në një vend ku politika dhe politikë bërësit më të rëndësishëm në vënd hezitojnë apo kanë droj të përmëndin emra segmente shqofshin këto segmente kriminale apo segmente të lidhura me krimin. Sigurisht, duke paracitur këtë tablo në këtë gjëndje, nuk jam I prirur për të parë gjithë shka erët, por ersira është ajo që për imponon veten, dhe duhet të ndërgjën masat të shpejta, sepse nuk mundet të shtym kohën, të konsumojmë politikisht kohën e shqiptarve, duke pritur njëra pal e din se do të ri 4 apo 8 vite në pushtet, dhe njëra pal duket se më tepër se për të bërë opozit është e interesuar për të pritur radhën për të ardhë pushtet dhe jo për të... Yes, për drejtësa organizohet parti politike për të marë pushtetin e për. Sigurisht, por është e ndryshme, qëllimi themelor është që të bësh... Ti sugjeron standarte. Po të bësh opozit, ka opozit slims, ka dhe opozit fort, me I fjallë, dhe kjo varet nga niveli I katranit, pra identësisë aksionit opozitar me cilin, dhe ky është I vetmi mjet demokratik në Shqipëri me cilin mund ushtrosh trysni dhe presion politik ndaj një maxhorancë kaq të fortë, kaq zgjeruar dhe që ndihet kaq e pushtetshme. Natyrshëm që shqiptarët janë të shqetësuar dhe ajo që është më dhimbshmja, fakti më I dhimbshëm është se ata po fillojnë të humbin besimin nga çdo ditë më tepër nga politika, nga të gjithë krahët politik, madje edhe tek ardhjet dhe prurjet e reja që po vinë politik, populli po fillon të shikojë të gjithë me të njëjtin sy, me të njëjtin standard dhe sigurisht është detyrë e të gjithëve ne, pavarësisht interesave të lokale të individëve të caktuar apo të
partive të caktuara politike, mendoj që dy partit më të mëdha në vend I duhet të bëjnë më shumë që ky vend të funksionojë. Po flitet edhe për një koalicion të mundshëm PSPD për të bërë më shumë. Jo, sigurisht kjo do të ishte më mirë. Po, do të, nuk e di, çështë opinioni, çështë interesash. Po do doja të jap fjalën zotit Bejko. Ju keni qenë ndjenë në debatin e madh që u bë në parlament për gjigjet e palëve. Është e vërtet që nuk kanë funksionuar koordinimet midis prokurorisë, shërbimit sekret dhe ministrisë brendshme? Pavarësisht se çfarë konsumohet mediatikisht apo politikisht, ne keni live. Unë jemi të lidhur nga parlamenti. Mendoj që ka një lloj mos funksionimi institucional. Dhe kjo të tregon dhe njëherë thellësinë e politizimit të institucioneve. Por, pare se të shqyrtoja këtë, duke qenë që e përmënda dhe ju për ngjarjet e djeshme në parlament, jo më kotë nuk e përmënda që pjesën e parë kur pata fjalën, sepse do të doja ta nënvizoja fort atë momentin e deklaratës Sali Berishës, që unë e vlerësoj, unë personalisht të paktën e vlerësoj si një skandal të jashtëzakonshëm për një, për më tepër një leadership apo një ish president apo ish kryeministër të nga goja e tij të dëgjohen të tilla fjalë. Themeluesi dhe drejtuesi i Partisë Demokratike është lider historik. Dhe pavarësisht dëmeve momentale që mund të shkaktoj, ajo që më habit më shumë apo më surprizon më tepër është qëllimi dhe arsyeja e këtyre deklaratave të këtij personi. Për mua janë thellësisht dramatike të nxjerra pikërisht nga ai. Sepse në përfundim ajo që unë gjykoj është se qëllimi dhe arsyet e tij nuk janë për të ndërtuar një shtet ligjor, nuk janë për të ndihmuar shoqërinë shqiptare, po janë për të krijuar një destabilitet politik dhe mundësisht edhe social. Për mua si jo antar i PS-s është shqetësim dhe ajo që tha Kulluri, deklarata e presidentit. Ju keni në koment që ka një dosje në zyrën e zotit Sajmir Tahiri për njerëz të implikuar në polici që nuk ka bërë asgjë. Atë është shqetësim për mua si qytetar dhe kjo që ju thashë, po edhe kjo nuk mund ta lë pa. Atë mbetet për ta konfirmuar ministri I Brendshëm. Është e vërtetë, s'është e vërtetë dhe çfarë hapash është duke marrë ai, por për të kthyer tek policia mund të hidhet balt mbi çdo institucion ashtu si edhe mbi policinë, mund të krijohen historira, mund të thuhen të pavërteta, por fakti është ndryshe. Perceptimi i shoqërisë mbi policinë sot është me diferencë më pozitiv nga sa që ka qenë para dy vitesh e më tutje. Ndërkohë, a ka probleme? Pa diskutim që ka probleme, jo vetëm në polici, por në çdo sektor të ekonomisë apo politikës apo të shoqërisë shqiptare. Ne jemi një vend ashtu siç pavarësisht se ne s'na pëlqen ta pranojmë, por jemi një vend që jemi vazhdojmë akoma në një tranzicion dhe kjo ka të bëjë më shumë me mentalitetin e shoqërisë, me mentalitetin e politikëbërjes, me mentalitetin e administratës publike, por ajo që vlen për të thënë është që hapat që janë marrë, reformat që janë bërë, kanë krijuar një precedent pozitiv dhe një hapësirë më shumë për të ndërtuar një shtet më të stabilizuar dhe një administratë më pozitive, ashtu si që dhe reflektojnë edhe disa prej raporteve ndërkombëtare. Ndërkohë, do doja që të rikthehesha tek mos funksionimi I institucioneve. Nuk është hera parë që ndodh që nuk koordinojnë institucionet. Ashtu si thash, politizimi I institucioneve dhe varësia politike e tyre e krijon këtë lloj shtrati, këtë lloj situate.
Dhe pikërisht për këtë arsye është e nevojshme dhe sidomos në, në sistemin e drejtësisë reforma në drejtësi. Ajo që majoranca me forcë po, po, po e kërkon dhe po e promovon në jo si qëllim në vetvete, por si një arsye për të krijuar një hapësirë dhe një mundësi të gjithë qytetarëve të ndjehen të lirë, të qetë dhe më të sigurt në në vendin e tyre. Dhe këto janë ato që edhe ndërkombëtarët po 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 ngulmojnë aq shumë, siç thash, jo si qëllim në vetvete, jo si qëllim për miratimin e reformës në drejtësi për arsyen e, e hapjes negociatave për bashkimin evropian, por për të krijuar një atmosferë dhe një ambient më të mirë në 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 Shqipëri. Unë nuk do doja dhe nuk do dëshiroja që që të krijohen situata të tilla si ajo e djeshme në në parlament. Unë shpresoj që është rasti. Do të enjte kjo shfaqje. Është e djeshme nuk bën për asht. E djeshmja ishte ishte tejet ekstrem dhe shpresoj që institucionet Po, me gjithë të unë si qytetar pa parti nuk mund t'ja mohoj meritën zotit Berisha, që ishte ai i pari që denoncoj për ndërhyrjet mundshme në zgjedhjet universitare, dhe kjo ka qenë kauza e, e funksionit të shtetit pas kësaj deklarate, dhe dolën që i kam punuar në të njëjtin drejtim shërbime sekrete, prokuroria, dhe sot ai është në proces, më thëmë, Berishës, pavarësisht çdo gjëje, duhet njohur merita kur e ka. Dhe mund si qytetar. Unë mund të them këtë që Berisha edhe kur nuk ka informacion e krijon atë vetë. Ka qytetarin digital si policia shtetit. Edhe rasti që u përmend që përmendi zoti Kulluri këtu për çështjen e Divjakës. Ky është thjesht mendimi im personal. Përsi se u deklarua dhe u nënvizua nga opozita si një ngjarje çuditshme, sepse shumë të tilla kanë ndodhur, akuzat të mëdhaje janë hedhur ndaj majorancës, por për faktin që nuk janë provuar edhe kanë përfunduar në, në heshtje dhe nuk është, nuk është marrë më askush me këtë. Rasti Divjakës për mua, thashë është mendimi im personal, e konsideroj shumë çuditshëm koincidencën e, e, e ngjarjeve dhe duke vërtetuar dhe nga fakti që është e pamundur që një avion të ulet në, në, në rërën e plazhit. Megjithatë doja të përmendja këtu edhe rastin e akuzën e, e bërë nga, nga opozita për përdorimin e aeroportit të Gjadrit. Gjë që u fashit, u venit dhe nuk u vazhdua më si akuz, pasi si duket nuk u gjend në një avion që u brendshëm nuk ka gjetur akoma kush i ka vënë bombën apo çka kanë vënë ke farmacia e babait. Kjo është ajo ka qenë është çështje që i kalon i ka kaluar prokurorisë dhe unë besoj që është prokuroria më shumë organi përgjegjës për për të gjetur dhe për të ulumtuar apo për të hetuar çështjen. Patjetër me keqardhje e konstatoj, unë e konsideroj si një ngjarje shumë të rënd, pasi nuk është problemi që u vu thjesht një eksploziv, por ju vu një një objekti një objektin, në procesin e babait ministrit Brendshëm. Pra, është një sulm që mund të konsiderohet deri diku politik. Unë shpresoj që kjo ngjarje të zbaret sa më shpejt dhe të fashitet. Sa më shpejt në moment se shpejt për fat keq u bë kaq kohë nuk është zbardhur. Ne qëndrojmë në një moment politik dhe pastaj të kalojmë tek ekonomia. Do të bëj pyetje të drejtë për drejtë për secilin. Ju personalisht do të ishit për një koalicion PS, PD? Rasti i Kosovës është praktik. Jo, personalisht jo, nuk është. Kulluri? Para punës koalicionet i përcaktojnë zgjedhjet. Përcaktojnë për para ne nuk jemi tu për të lexuar horoskop, ose për çfarë dëshira. Jo, po diskutojmë konsiderata yeah, morale politike. Jo, yeah, më kupton çfarë duhet. Jo për të bërë profete. Jo, më kupton çfarë duhet të them, që nuk është një çështje që diskutohet një vit para zgjedhjeve. Është çështje thellësisht post-elektorale. Është një çështje interesash në kuptimin politik, fjalë që në kuptimin e ngushtë.
dhe besoj se partitë politike do të jenë në gjendje vit në ardhshëm të krijojnë koalicionet e duhura edhe nga pikpamja morale, edhe nga pikpamja praktike, sepse duhet që vendi të ketë një qeverisje. Ti nuk do kishe paragjykim qofse do përkonin me. Jo, unë shihshoj një numër elektoral. Me që u bë kjo bisedë, se në fakt nuk e vazhdova bisedën kur u ktheve herën e dytë, por në dytë ndalore te zoti Begu. Megjithatë nuk ka rëndësi. Unë jam në interes publikut dhe jo të partive që profesionin. Jo, se nuk e mbaron atë çështje. Ajo që unë shoh është që skena politike shqiptare, këtu po flasë çik si ish analist tani, si kolegu jot. Do ket ndryshime besoj të rëndësishme. Të rëndësishme deri në këtë nivel thua apo jo? Jo, të rëndësishme kuptimin që... Se po të ndodhi kjo, sigurisht që ka... Jo, këtë nivel, jo. Ajo që daloj unë është që me zhvillimet brenda të majtës dhe me mënyrën si po qeveriset e raportit brenda koalicionit të majtë, se për djathë nuk plas do të se kam konflikt interese, nuk kam gjendje, jam subjektiv. Njëriu mund të ndaj vetën... Jo, jam subjektiv dhe nuk shprehem dot, po besoj që nuk do ketë një zhvillim kuptimin e... e ristrukturimit të brenda djathës. Besoj këto raporte duhen prapë midis partisë. Se kanë pushimet e mia si të shkruajnë. Nëse çështja ajo dhe brenda të majtës do ketë besoj ristrukturim serioz të votës. Ai fenomen që ndodhi gjatë mandatit dytë që viziston kulesëria pati një zgjerim, besoj drejt një fenomen që nuk do ndaloj. Dhe besoj ky ka qenë dhe burimi i gjithë mosmarrveshjeve dhe goditjeve poshtë brezit të heshtura, jo formale midis Ramës dhe Metës, sepse patjetër që Rama ka që kupton, sa do i pavëm më shumë tjerë. Në këtë të brëndshmen, të padukshmen, nuk është jashtë loja, as Berisha, as Zoti Meta, as Zoti Bashkë. Që LSI-ja dhe PDU-ja të paktë, mosën dhe partit tjera të vogla të majta, për shkak paktënësive jo të vogla që janë brenda Partisë Socialiste. Po, mendoj një koalicion. Jo, do të ketë një zgjerim të LSI-s dhe besoj edhe të PDU-s brenda të majtës, çka do ndryshoj raportet brenda të majtës. Pastaj, se sa vota do marrë djatha. Po, bazon këtë, e ke kështu. Unë kam shumë vite që po, kam shumë vite që mendon që LSI-ja do rritet përsëri? Artur. Edhe PDU-ja pse do rritet? Kush janë arsye? Po them që kam shumë vite më me to punë, por asnjësh nga mosha. Po, po do të thënë, ashtu e ne që kemi ka vite aty. Kam informacionin, mirë, nëse s'ke informacion, le të mbaroj atë, me që kam unë. Patjetër brenda rreshteve. Patjetër që kam informacione duhur, sidomos edhe aty në ato zona ku kam punuar fushatë elektorale, po edhe në Tiranë dhe kudo, edhe në mediset ku konsumojmë politikën jashtë kamerave, që në Partitë Socialiste ka probleme jo të vogla brenda saj, është një problem real, është e kotë që shikoj. Po e thot Blushi për ditë këtë gjë, nuk. E thot Blushi dhe nuk e përgjenshtron dot zoti Balla, pavarësisht nga dëshira mirë që ka për ta përgjenshtuar, por nuk mjafton. Ju zoti Osmani si e gjykoni një koalicion të mundshëm PS-PD? Sigurisht unë do ta konsideroj. Konsiderat është, kemi sigurisht fillimet tashmë janë kryer normalitet, nuk ka zgjedhje para kohësh. Të jap një opinion tillë unë duhet të në parantezë të theksoj dhe të kujtoj juve dhe gjithë teleshikuesve tan, në kushtet dhe në rrethanat e këti kodi zgjedhor, në kushtet dhe në rrethanat e kësaj lloj natyre të mbajtjes së zgjedhjeve, në kushtet dhe në rrethanat në të cilat shqiptarët e kanë ende të pamundur të kuptojnë se sa janë votuar, në kushtet dhe në rrethanat në të cilat politika nuk e lejon popullin të kuptojë se ku ka votuar, në kushtet dhe në rrethanat ku raportet ndërkombëtare për vlerësimet, për zgjedhjet dhe për aleancat e koalicionit vazhdojnë të mbeten në nivelin Shqipëria ka bërë një hap të mirë përpara, por ende ka shumë për të bërë. Pra ne kemi një refren, kemi një këngë që ngjojmë për 25 vjetësh, ju keni hec për para, por ne nuk e dim eksaktësisht se sa keni hec ju, ju keni, jeni të mirë, mund të bëni dhe më shumë, por nuk jeni aty ku duheni. Këto janë raporte evazive që mua personalisht, si një drejtu, si një formacionit të ri politik, apo të prurjeve të brezit të ri politik, sigurisht më shtyn të besoj fuqimisht, se është shumë e natyrshme, do të ishte shumë e natyrshme të ndodhte një koalicion i tillë, në mënyrë që të kuptojmë që kjo por klasë politike shqiptare e bashkuar bashkarisht le t'i tregojnë shqiptarëve se çfarë mund të bëjnë më të mirën e tyre. Nga pikpamja ideologjike nuk kanë diferenca. Po pikërisht eksaktësisht lidhur me këtë. Nga pikpamja ideologjike diferencat PS-PD janë pothuajse. Jo, ato vlen për t'i theksuar. Le t'i referohemi qeverisjes tuaj, qeverisjes tyre. Një sekondë. Ju flisit më shumë për shtresat e varfër se flasin këta. Këta janë një sekondë, çfarë është ideologjia, më falni se. Po më pranë se mund ta diskutojmë, se nuk është kaq vetëm ta përfundoj logjikën. Falni, është ideja është ka apo nuk ka dallime ideologjike, sigurisht kjo është një debat që do një 10 emisione, pavarësisht se pikpamja ime është që do të ishte shumë i natyrshëm një koalicion ndërmjet dy partive të mëdha,
për të parë një blok tjetër, pjesën tjetër të popullit, e cila nuk e gjen veten kërkund, sigurisht kërkoj të krijoj ato që është opozita e vërtet në mënyrë që të përballet me këtë klasë politike, e cila sigurisht për cilës qahet. Këta vinë, thonë që e kishte fajn Berisha, ikën Berisha, rrinja 4 vjetë këta tjere të kishte fajn Rama, dhe kjo është një loj me pasa që në detyrojnë neve tjere, ose t'i dërzohemi establishmentit politik, ose të dërzohemi në PS në PD, presim kartën antarësis, kush është më mirë, kush i bën fresk më shumë kryetarit edhe leadershipit ngrihet, afirmohet dhe rritet, dhe kush nuk është, atëherë ngel jashtë lojës politike. Jo, logjika kjo është, me i fjallë. Nuk e mund qenë zotrive dhe jam pjesë. Jo, fusatë në bërë asim s'ka marrë. Jo, unë kam respekt për mendimin e cili do, unë i dëgjoj ata me kujdes, dhe me kam respekt për dy personajët, veçanërisht për zotin Bejko që e kam bashkëqytetarin tim, është... Po dhe ne të Tiranës jemi ndurës, nuk ne jemi një Tirana më ndurës, një hapë lërgështë. Jo, për arsye që të njohjeve më të mëdha, kjo është opinion politik dhe nuk është opinioni adresuar personalisht x apo y personi, unë e shikoj që është e vetme mënyrë që neve të shikojmë se çfarë do të ndodhë me politikën e këtij vendi. Nuk ka më hapësira për të kryer politikë, nuk ka më hapësira në qoftë se do të merresh me politikë në këtë vend. Sigurisht media është e mirë kalkuluar, vota është e mirë kalkuluar, ose je këtu ose je aty, por ndryshe je jashtë establishmentit, je jashtë lojës. Dhe sigurisht nisur nga këto pikpamje, unë nuk e përsëris dhe them që t'jemi qartë për gjithë ata që na dëgjojnë. Unë nuk e flas këto fjalë në pozitat e njeriu që flet si engjël dhe i pagabueshëm. Ne të gjithë jemi të pagabueshëm. Unë jam prej njerëzve të gabueshëm, më fal. Jam prej njerëzve që besojnë se edhe majta, edhe djatha kanë kontributet e tyre në këtë vend. Por se të dy japalët duhet marrin guxim, vendime të guximshme në mënyrë që të ripërtërin gjendjen klasën politike shqiptare, mënyrë që të ngrihemi nivelin aspiratave shqiptarëve dhe të aspiratave dhe të nivojave të shoqërisë. Pjesa tjetër, nëse do të vazhdojmë, edhe ja 8 vite tjera, të hiki ky, presi ky, sa të hiki ai tjetri, ose 4, ose 8, bëjmë ping-pong politik, kjo është histori që nuk ndryshon. Duhet, me qenë se unë ngacmova nga konstatimi juaj për çështjen e programeve. Unë absolutisht nuk jam dakord që qasjet politike të PD-s dhe PS-s janë të përafërta. Nuk flas retorikën, unë flas performancën tuaj në qeverisje ata, në qeverisje ju. Është thjesht. Atëre, duke e lidhur me çështjen e koalicioneve, unë sepse kjo është edhe ky është edhe debati i momentit. Unë do doja ta elaboroj pak këtë pjesën e pamundësisë koalicioneve midis PS-s dhe PD-s, pasi edhe çështja e programit që ju sollët në vëmendje. Programi i PS-s patjetër që është i majt, ashtu siç edhe është i deklaruar publikisht që gjatë fushatës dhe që pas zgjedhjeve është vendosur në programin qeverisë dhe po vazhdon të aplikohet me ato reformat si në ekonomi apo edhe në sektorët të tjerë. Dhe motoja e programit PS-s është që ai që merr më pak, paguan më pak, ndërkohë që në programin qeverisë të Partisë Demokratike ka vazhdon me filozofinë e taksës së sheshtë. Por çështja e koalicioneve nuk mund të për mua konsiderohet dhe pa diskutueshme koalicioni PS-PD, pasi janë dy forca totalisht në kahet kundërt. Ajo mund ndodhi vetëm në raste të jashtëzakonshme të një shteti apo të një shoqërie. Të jashtëzakonshme ke Kosovën, ke praktikën Gjermani, nuk kanë një jashtëzakonshme. Ke Shqipëri, PD, DSI, nuk është se... Atëre, unë do doja që ta vendosnim diskutimin më tepër në planin politik se sa në planin numerik. Se të dy kolegët folën në nivel numerik, pra a bën vota apo s'bën vota, këtu nuk shtrohet çështja dhe koalicionet. Dhe koalicionet, dhe koalicionet të paktën në këndvështrimin tim personal, por besoj edhe të Partisë Socialiste,
nuk bëhen koalicionet për çështje numerike, por thjesht me objektivin për të marrë pushtetin apo për të ndërtuar pushtet. Është sistemi ajo demokratik, nuk është i përsosur, ajo është filozofi, është filozofi që ne ja kemi lënë kampit tjetër ta bëjë. Ne ndjekim strategjinë dhe politikën tonë, nuk e kemi pushtetin qëllim në vetvete, e kemi pushtetin për qëllim të mirëqenies së shoqërisë. Dhe këtu do doja që ta saktësoje pra dhe arsyeje. Po vetëm mos qëndrojmë në retorik, më thoni ekonominë. Po ftafni për ekonominë, ke argumenti i dytë se na quhet në mënyrë krejt organike. Ne dëgjojmë qeverinë si qytetar dhe kemi rritje ekonomike, kemi rritje të prosperitetit, kemi një zhvillim ekonomik për të përgëzuar, dëgjojmë opozitën, thotë krejt të kundërtën. Në fakt, edhe ne që jetojmë edhe në ekonomi ka probleme. Unë shof problem, përshë ju e keni strategjin tuaj bashkëpunimin ekonomik me Gjermaninë. Dhe i kancelare, autoritetin më të larë Gjermanisë, e solëm këtu në i qëndrë biznesi, përgëzoj për punën, u folë deri për një loj flirtimi politik midis dy liderëve kryesorë, ndërko, para një jave apo dy javësh, kemi një instrument të rëndësishëm, biznesi Gjerman, i cili ka ndërtuar një sondazh, dhe rezulton që Shqipëria tjetë vëndi i fundi që do zgjedhin investitore Gjerman. Nuk e kuptojnë, nuk e kuptojnë qeverin tonë. Ka qëndrime të dhomës së tregtisë amerikane, e cila kritikon në mënyrë publike politikën tuaj fiskale, e cila nuk është si pas tyre, që janë konsumator se politike, në nivellin e durë. Si është ekonomia, so si qytetar, në familjen tënde dhe të atyre që të kanë votuar dhe në ndjekën, në durës, po pse jo dhe në Tiranë? Shikoj, ekonomia, të paktën në nivellin e shifrave, ka pasur rritje. Dhe këtë nuk është se konstaton vetëm qeveria, apo vetëm majoranca, konstatojnë institucione edhe prestigjioze në rëmëtarë. Pastaj, çfarë impakti ka kjo rritje ekonomike në tavolinat e gjithë familjeve dhe gjithë familjarve, mund të hajë një diskutim më të thellë. Nuk do doja që vazhdonim me atë retorikën e fajin e ka Saliu, por sa doj që ne të përkishemi, ne sot aktualisht vazhdojmë dhe do të vazhdojmë dhe për një periudhë kohë të vuajmë pasojat e keq qeverisjes së mëparshme, duke pasur parasysh destabilitetin fiskal, destabilitetin ekonomik, dhe borxhin e jashtëzakonshëm që akumuloj qeveria e kaluar. Dhe që ju e keni... Jo, duhet... Ka mundësi, sepse kjo duhet saktësuar... Faqë, dëpres, Arturi për thot që 63 është më i madhë se 73%. Po, pa tjetër që është 73 më i madhë se 63. Jo, po ju thoni Rama Fashkona, kjo është ideja, Por, aji borç që deklarohet sot është aji që është i vërteti. Ndërsa, aji që u deklarohet atëre është borçi i Saliut. Tani, në qofë se ne do vazhdojmë dhe do kapim mas versioneve të ish kryeministrit, ku është i cili është përgjegjësi kryesor i thellimit të nivellit të borxhit, është dhe përpasoj mori edhe koston politike, atë nuk e diskuton askush. Pra ai është përgjegjës që borxhi i Shqipërisë u thellua në mënyrë të dukshme dhe të padukshme. Dhe të gjithë qytetarët shqiptarë janë të qartë për borxhet që institucionet caktuara apo bizneset ndaj administratës apo ndaj investimeve publike, borxhet që akumulonin vazhdimisht duke përfunduar edhe deri tek borxhet ndaj kancelarive. Në Durrës kemi dy elemente të rëndësishme. Ne jemi vend i vogël, mund të zhvillohemi ekonomikisht në industrinë e turizmit, industrinë e lehtë dhe bujqësi. Flasim për turizmin në Durrës. Në këto 3 vite, ju në fakt keni 9 vjetë mos gaboj që partia juaj e drejton këtë qytet. A ka rritje të cilësisë të turizme që të vinë, jo vetëm patriotët, po të vinë edhe qytetarë Gjerman, për të investuar këtu dhe për të bërë. Unë paktën e shofë që jo. Ju më thoni... Jo, normalisht edhe në bazë të statistikave të regojnë që turizmi ka pasur rritje. Dhe kjo jo... Këta vinin 3.5 milion në vitë, se gjithë të emigrantët i fusën, përsa duke dhe ju... Sa emigrantë vinin këtonë? 2 milion?
Ndërkohë jo, unë jam... Artur, të faktë është që të bëjmë serioze, se kam e jo, kam e zotre. Jam e bindur për faktin që çdo lloj hyrje dhe dalje që ndodhte nga aeroporti i Rinës si Prometeus është e vetme. Po tash i keni ju shifrat. Ne shifrat mund të interpretohen më unë do të nuk do inaugurojmë gjë. Unë nuk do të bëjmë gjë tjetër vetëm po del po inauguron deri projekte që kanë nisur në periudhën e qeverisë shkuar. Por nuk mund të marrin autorsinë këta dhe certifikatën e pronësisë investimeve në investime politike zoti Beko. Sa që nuk do dalë të presë Shirita. Unë se kam parë ndonjëherë Ramën presë Shirita. Tu në spital ishte para javës. Si ishte para Shirita. Projekti ka nisur më atë, tash pa Shirita për simbolik. Nuk ka Shirit, po. Aty ishte thjesht një vizit në spital ose një vizit në terren për ecurinë e një projekti strategjik. Rastësisht në televizion, katër televizione. Direkt. Po pse është, nuk është rastësisht. Kryeministri është në fokusin e medjave, kam përshtypjen, kudo që shkon. Po unë bëj mend, jam kritikues direkt i zotit Berisha për daljen e tij çdo ditë hënë me qeverinë dhe mbante një fjalim një orë aty. Jo ta, më kam kritikuar në konferencë shtypi drejt për drejtë. Tashi po shoh kryeministrin tim, këtë rast zotin Rama që del para ditë mbas ditë. Po jo mbledhja qeveria. Jo më ledhe qeveria. Se s'kam pun qeveria, se s'bën e pun. Unë, mua më vjen keq për këndvështrimin që ju shihni situatën. Kryeministri është në kryet punës, do të shkoj dhe do të kontrolloj, verifikoj punimet, investimet, përësisht pastaj se ju thash media e ndjek gjithmonë dhe është gjëja më normale që media ta ndjekë kryeministrin, se kë do ndjekin nëse s'ndjek atë. Por ajo çka shovi do hallet e njerëzve, jam pafund. Ajo çka unë do doja të vlerësoja është që në fushën e turizmit të paktën në qytetin e Durrësit janë bërë hapa cilësor. Ajo që mund bëj politika dhe qeverisja, qoftë ajo qendrore, apo qoftë edhe ajo lokale, apo pushteti lokal pra, është që të krijoj hapësirat dhe mundësit që aktiviteti i turizmit të vazhdoj dhe të lullëzoj. Dhe përsa i përket kësaj fushën, ne para 6 muajsh kemi miratuar ligjin e ri për turizmin, që është një hapësirë më e madhe për bizneset në këtë sektor dhe për operatorët turistik, pasi është një ligj që ka kaluar në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese, ku edhe unë jam antar, dhe ka pasur debate të gjëra me të gjithë grupet e interesit për të bërë një ligj sa më i aplikueshëm dhe sa më pozitiv në sektorin e turizmit. Dhe faktet tregojnë që ka një përmirësim të ndjeshëm të turizmit. Janë bërë edhe investimet të tjera, qoftë në infrastrukturë, qoftë në kualifikim në të gjithë sektorët e mundshëm në shërbim të turizmit. Pas ndërkohë Durrësi unë mund ta konsideroj me Kiqardhi që ka marr vetvetiu një profil turizmi familjar dhe të kostove të ulta. Pra nuk është, ne mund të kërkojmë sa duam dhe çfarë duam, por ky është ambienti, këto janë kushtet, ky është realiteti, ne duhet përpiqemi që ta shfrytëzojmë maksimalisht gjithë potencialin dhe kapacitetin që zotrojmë tani. Pra dhe ti shef përmisim edhe në këtë. Po, dhe unë mendoj që aktualisht sot që ne flasim, ne kemi edhe turist qoftë edhe ditorë që vazhdojnë dhe vinë në Durrës. Nuk e di se sa e keni hasur ju edhe në për rrugët e Durrësit. Të fundjava dhe unë vinë Durrës, tu dhe shofë edhe tuaj. Ka turist, pak po ka turist ditor që vinë për si vizitor në sektorin e turizmit kulturor apo arkeologjik. Ka dhe turist pastaj të spontan që janë thjesht kalimtarë, pra për mua në fushë e turizmit është janë bërë përmisime. A duhet më shumë, sigurisht. Gjithmonë pa tjede duhet më shumë. Si shikoni ju zhvillimin ekonomik në këto tre vite? Duke referuar edhe qëndrimeve ndërkombëtare.
Besoj, ne qëndrimi ndërkombëtare, institucionet ndërkombëtare ose organizatave të biznesit, përgjithsisht u referohemi jo vetëm si grupi interesi këto të fundit, por edhe si për pasur një besueshmëri më të lartë kur diskutojmë për ekonomi. Pasi patjetër kuptohet që qeveria dhe opozita kanë diferencat e veta në qasje, por fatkeqësisht Shqipëria ka diferencat tek faktorët e shifrave, dhe kjo është besoj e rëndë. Në kuptimin e ndershmërisë intelektuale që do të ketë një qeveri apo dhe një opozit për të folur për ato që janë realitetet pa diskutueshme. Kur themi që inflacioni ka shkuar në vlerën 0,3%, 0,4%, kjo është e qartë që kjo është një ekonomi në krizë të thellë, jo në krizë normale. Nëse dhe dje ishim në prag të krizës, tani jemi për 0,3% inflacion jemi në kemi hyrë në krizë. Hyrëm në krizë për mund të hyrë për një muaj ose dy muaj. Do zoti jo. Por shifrat tregojnë që rënja e konsumit tonë nivele tregon qartë që nëse folim për ato tavolinë shqiptare, bëj tavolina po boshatiset për ditë. Imagjinoni mallrat e luksit apo të tjera, po themi shpenzimet e shportës familjare që mund të jenë siguria sa i duhet. Edhe pushimet, flasin këtu po flitet për bukën e gojës, nuk flitet më. Kur 100 mijë njerëz, 100 ca mijë njerëz ikën kërkojnë azil. Mbas 25 vjet tranzicione. Të tjerë kanë aplikuar për të shkuar në Amerikë. Po, këta ikin se janë të lumtur. Në fakt, si po dëgjosh zotin Rama, në fakt të mbushet mendja po ti dëgjosh për ditë që këta po ikin atje të transmetojnë eksperiencën pozitive shokut e tij. Se këtu ka ngel brutal, nuk ka ngel më të thush tjetër. Në këta jetojnë në realitet komplet tjetër. Jo, kryeministri ka thënë që janë një pjesë atyre që po lën Greqinë. Jo, dhe kjo, po kjo është vërtet. Është një element i vërtetë. Po më po, kurë të gjitha të vërtetë, këto që thotë këtu janë të vërtetë atë. Jo, kjo është element i vërtetë. Absolutisht. Ky biznes ka marruar punë, ka marruar punë me ekonominë e Shqipërisë, por edhe me Trumpin. Ky është për qesharak, jo vetëm këtu, është bërë në Beograd kur talli Vučić para një viti, e mban mend. Tha që unë jam lider i vogël, tan Serbia, ky është lider botror. Shkon tash i jep mendet e CNN. Do të thotë po i gjen njerëz nga Shqipëria, po marrin rrugën 300 njerëz, ky jep mend për Trumpin. E kupton çfarë gjendje jemi? Do të thotë që jemi serioz pavarësisht nga cinizmi. Ekonomia është gjendje shumë e rëndë. Unë përmenda vetëm kufirin e deflacionit që kemi vendosur. Shikoni rritjen ekonomike, ka 3 vjet nuk arrit asnjë objektiv. Shikoni rënën e ardhurave, gropën financiare, e cila është e lidhur me borxhet. Çfarë bëjmë? Krijojnë fabula dhe mite urbane kot. Borxh i fshehur. Nuk e kam me agentin, e kam me ata që kanë artikuluar te kryeministri, ministri i financave, ish ministri i financave, iku pa suksesën dhe datë që sot. Kjo është ignorancë në ekonomi totale. Nuk kanë asnjë doktrinë. Ja, po ta them, ja ta shpjegoj unë, se kam qenë sekretar i përgjithshëm, nuk flas. Se ishte i vetmi që kam pas si funksion thellësisht ekonomik administrator dhe kur flas nuk flas kot. Nuk ekziston termi borxh i fshehur në asnjë literaturë përveç në çmendurinë e këtyre të lindjes. Ma thon ku e kanë lexuar? Ku e kanë shpikur këtë? Kjo është një marrë komplet. Ajo që thon këta për borxhe, në fakt nuk janë borxhe. Janë detyrimet prapambetura që çdo institucion ka pagesa për të bërë. Po nuk është borxh. Një kryeministër dhe një ministër financash që nuk di se ç'është borxhi, më mend se ku jemi katëndishur. Nuk është naivitet, është ignorancë. Biles është liksi në fakt, se është të gënjesh hapur. Thonë kemi hapur 173.000 vende pune ku 200.000 kanë ikur, ca të PI-n dhe veti stati thotë që papunësia ka shkuar 18.7% nga 17.5% duke ikur 100.000 njerëz. Po themi 80.000 se 20.000 që janë në Greqis, do dhe 20.000 tjerë, pra është kufi mbi 90%, është rritur. Ku është rritja ekonomike? Shifni investimet e huaja. Ishte në nivelin gati 1 miliard dollar në vit. Mbas vitit 2006, viti 2005 ka qenë diku te 340, viti 2006 shkoi te 500 e ca, nuk jam i saktë 100%, pastaj ka pasur një konstante 1 miliard dollar në vit investime të huaja direkte. Sot janë katandisur 370 milion dollar, 380 milion dollar në 3 vite të këtyre. Çuditërisht i qëllon këtyre. Del ministri Ameta e thotë, "Kjo është sukses, të ulet me 3 herë investimet e huaja." Të njerëzit do dalin para televizorit, të duart të kaçin shokun Kim Jong, këtë të parin dhe këtë dytin të voglin. A kupton tash? Nuk është më kohë këtu për të folur qetë në këtë vend. Nuk mund të thitë, kanë 3 vjet të tallen. Qetë jo, por racionalisht po. Kanë 3 vjet që tallen, kanë 3 vjet që jo tallen, nuk tallen më mos, unë jam i qasë çon do të thonë. Nuk tallen as me kolegët e mi që me politikë, tallen me ta njerëz. Tallen me njerëzit me fukare që po shtohen për ditë. Tallen me biznesmenë që u vënë gjoba, tallen me biznesmenë që i rrisin taksat, tallen me biznesmenë që e fusin burg për 50.000 lekë ujë. Ju e dini, pronari i një hoteli më dinjitos në Tiranë është futur në burg për pagesë ujë, krujin e kështet me pus. Kjo është sjellja që kanë këta ndaj biznesit. Dhe them drejt zoti Bejo ka drejt, ne dy palët dallojmë shumë. Pa diskutim. Një gjë që bijem në dakord është që ne nuk gjejmë asgjë.
Dhe me këtë grup që qeveris, ideologjike është kjo, se çfarë ditë të arrestosh biznesmen për këtë gjë? Performanca ti. Po, më jo, çfarë ideologji është kjo? Më qasen ndaj individit lirë. Ç'ç është kjo? Ç'është ideologjia? Copa libra që i lexojmë më pas ditë? Ulë me buzdetin. Konceptimi për po, konceptimi i respektit ndaj individit Artur, me të drejtat dhe lirinë e veta të patjetërsueshme. Tash këto janë standardet. Po çfarë shoqëria? Shoqëria është koncept, nuk më intereson shoqëria, më intereson individi. Shoqërinë bëjnë individët. Në fakt, si pas kryre bëjnë shoqëria. Pra, nuk jam me Marxin. Sociale... Po jam i qartë, nuk kam qenë me Marxin. As 2005, nuk kemi shkruajt teza liberale. Besoj e mban më. Këta s'kan thënë e tezë. Vetë në tezë ishte këtyre si u vratë që ma stafa ma vratë shantën. Kjo ishte fondacioni këtyre. U vratë si për tankut apo poshtë tankut. Apo folin e qmija, apo s'folin e qmija. Se as tu nuk janë serio, as të ide. Se s'kan as një ide. E vetë një ide është shto presionin ndaj njerëzve. Terrorizo qytetarët, arresto një me kamera, një avokat, tjetëri ka dhënë gjoba gjysmë Tiranës, nuk dihet ku ka pamje filmike. Merru me atë plakën e shkret që shet sa atë jeshile. Ha? Dhe këtë evazioni fiskal ka shkuar me 100 milionë euro rritur. Çore borxhi publik 74% thonë jo po ishte një borxh i fsheu, këto shpikët e këtyre, unë nuk e di, no? Është janë qesharak komplet, më falni po flas me të fjalë. Është qesharak të thuash që ka një borxh të fsheu se nuk ekziston asnjë vend borxh i fsheu. Po pra, ti i referohesh termave, dhe thati janë detyrime, borxhen atë. Terma janë çështë koncepti, një sekond, një sekond, logjika. Një herë thanë 227 milion dollarë. Se është talë dhe Josefi ato pa një parlament për të çështje. Me atë zotëri që është kryeministë. Pastaj thanë 550, pastaj 700, pastaj 1.1. Po ta them unë me përgjësit plot si ishë sekretar i përgjishëm i Ministrisë Mbrojtjes. Kam qenë 1.14 sekretar i përgjishëm. Dhe të ulleshim një trues, diskutonim këto çështje bugjetore. Detyrimet e pranëmbetura kanë qenë 247 milion dollarë pik. Dhe gënjen nga mëngjesi deri në darkë, në gënjen në mënyrë më të pacip, kur thotë që kanë qenë 700.000, 800.000 se nuk di çfarë thotë, se nuk di as aritmetik. E kam me atë kryeministin që është sot në krye të vendit. Nuk din aritmetik. Nuk din çfarë është borxhi çan detyrimet pranëmbetura. Borxhi publik janë kredit që merren, o në tregun privat, o në institucionet ndërkombëtare, o që e merr te qytetari me bonë të thesarit. Nuk ka çmendurira të tjera çfarë dëgjojmë nga këta. Ky është borxhi. Borxhi ka shkuar mbi 73%. Ka kaluar të limit që duhet ketë një ekonomi me standardin tonë. 69 është mos gaboj. 72.8. Jo, limiti. Limiti ka qenë 69. 69 është. Po ekonomi tonë duhet ta kalojë 65%. Në kohë tonë ka qenë 63. Dhe filloi të krijoj një problem pas vitit 2009 me përhapjen e krizës, valës krizës në Evropë. Filloi kishte një problem me mosrrizimin e të ardhurave. Më kupton? Kriza në Evropë vazhdon të jetë sot kësaj ditë. Mirë, po ka elementi rëndësishëm. Evropa jugore po vuan, Evropa qendrore dhe veriore prisi ska dal, Gjermania, Austria. Ne flasim, do ne ndikojmë nga ekonomia e Italisë dhe Greqisë. Pastaj Spanjë, Portugali që kanë filluar të lëvizin urat, që ti bëjmë historik shkurtër. Dhe u ndje, pa diskutim që u ndje, sepse ti je në një botë të ndërvarur, aq më tepër që po hyn në treg evropian. Fal, problemi është që me sakrifica dhe me punë shumë të madhe, pavarësisht se fajin e ka Saliu, a i Sali Berisha, o zotri, e mbajti nivel e investime 1 miliard dolarë, sot po themi është 360. Por, kjo nivel e investime është bëhet duke pritur çdo biznesmen, duke punuar, jo duke bërë stratën për televizion e gjithë ditën. As duke prit delegacionet dhe tregon ato shgarrafina që bëndu. Se nuk është pun kjo. Pun është punosh, bësh reformat, bësh ligje. E diti pse nuk nxjerrin lehtë qeverisë? Po ta them ty. 2 vjet s'ka dalë në televizion, se s'ka marrë vendim qeveri. S'ka marrë mendim se jos qeveri. Vendime sillen. Ojë, nuk diç ligjet që kanë bërë. Çfarë kanë lexuar? Në boksin tim gjitha vendimet e qeverisë. Çfarë kanë lexuar? Çfarë kanë përmirësuar klimën e biznesit? Kanë si reminiscencë. Klima biznesit. Duan mbledhje. Klima biznesit. Po ta mbatota, bëjmë gallat pastaj bëj unë me atë tuajin sa dush. Kupton? Se është jo për PC, është për gazet, po. Problemi është shumë i thjeshtë. Ky njeri nuk kupton asgjë nga ekonomia. Jo vetëm s'kupton, edhe ka përkeqësuar. Do të them, sa janë investimet e huaja, sa kanë qenë? Këta thonë, 300 milionë është më i madh se 1 miliard. Ulime, shumë mirë, okay. Janë të lumë të këshu, një sekund. Unë them inflacionin 0.3%, këpë thotë mua, jemi shumë mirë, jemi të shumë mirë, vazhdojnë. E djetë bërcerën të ismë hanë kalë majtë, se tregojnë të. Ata që të gjënë e djetë shumë mirë. Po, sigurisht ka interpretim partijak. Ju më do ka shive se ka interpretim partijak. Po, unë them 0.3%, detyrimet e pravambetura të pa logarituar në bugjetin e një viti. Kanë detyrime për pranëmbetur. Pse janë likuiduar atëherë? Kushtat që janë të pallogarituara. Pse nuk u likuiduan atko? Çfarë janë të pallogaritura po thënë janë? Po pallogarituan buxhetin pra, sepse pse kanë ngjetur? Po pse ngelen pa u kushtat që janë pallogaritura se kjo që thoni ju është tjetër që fare s'ka lidhje, falë.
Apoj buxheti i qeverisë, llogaritura. Nuk ka aftësi paguese dhe gjithmonë asnjë qeveri nuk i mbyll 100% faturat. Fal se më rrobi. Në buxhetin e arshëm, si llogaritën? Si llogaritën? Pa shikohet paguese. Si detyrimi për avëmbetur? Po, po jo borx, nuk është borx. Borxhi është kredi. Borxhi është përsëri. Borxhi është kredi, nuk ka të bëjë me këtë. Të po them. Dhe ka qenë 200 kredi borxhi, megjithatë nuk do të në terma. Borxhi është edhe po të mora unë terma tek. Një shishe uje duhet ta kthesh borxh. Padyshim. Si edhe një. Edhe po të mora unë të një shishe uje duhet ta kthesh. Po pra, borxhi. Nëse flasim për doktrinën ekonomike, jo, unë ta kam dhënë në ujë. Ne shpjegojmë më çuditë këtu që borxhi quhen detyrimet që ke kompanive, nuk është borxh, po them dhe është detyrim prapa mbetur dhe ka terma ligjor për të punuar, nuk i shpikun. Ti i referuar deklaratës kryeministit në një takim ku flet me njerëzit. Po jo më ai thotë për ditë ato marrin ato çdo ditë. Debit edhe ai thotë. Dhe po thotë la thotë sa është pra. Ai thotë ka shfaqur. Sa është? 247 apo 1 miliard? Po la thotë sa është? Pas me ke drejtë ka pas ndryshime. Korespondon ky 247 milion dollarësh. Zbulohen të tjera në vazhdimsi, zbulohen të tjera detyrimet prapambetura. Domethënë keni si çfi para përqendra. Keni to pa aftë që nuk duhet të gjeni muajin e parë, se një muaj mjafton për të punë. Mos e thellu më keq, është gabim. Po ta them. Po e pam. Se muaj duhet të punojë. Po ti për çështë aftësie, pa aftësin në qeverisjen tuaj ne po. Problemi është këtu. Problemi është më i lehtë sa ç'përpiqeni juve që ta deklaroni. Problemi është që borxhet po vazhdojnë dhe po inventarizohen edhe sot e kësaj dite, sepse duhet vi biznesi të deklarojë që shif se unë nuk më shpaguar. Do të deklarojë biznesi, po, ke kontratë. Po, çfarë po flisim? Po ke kontratë për blerje kancelarie. Po di sa u kanë kërkuar dy biznesmenë se po të bëj pyetje, do ta hapësh të bisedë. Po di sa u kërkojnë apo? Shko po u kërkojnë. Po shkoj ta gjej. Kuptim se kanë kërkuar. Shkoni pyetje biznesmenëve. Sa u kërkojnë të drejtë ndarë mbi. Artur, tani vazhdojmë. Të vëmë ja marr lumi, edhe kjo çështja. Doja një interpretim më afër njerëzve të Osmanit në raport me ekonominë dhe duke referuar tre viteve të qeverisë, gati tre vite po bëhet. Sa i përket qeverisë, në qoftë se do ta fillojmë nga qyteti juaj i dashur që nisët dhe ju. Po, padyshim duhet të trajtu. Në fakt do të bëj një korrigjim që në fillim të emisionit thatë partia lidhet me qytetin, ne votat më shumë në zgjedhjet e fundit lokale kemi marrë në Kukës dhe në Elbasan. Sa për dhjetërimin. Jo, i referova qytet lindjes tonë. Qytetit tonë të lindjes, çështja e turizmit apo ekonomisë. Fillimisht duke filluar nga Durrësi për të qenë qartë për ata që na lexojnë. Dhurata më e dëmshme që u bë nga qeveria lokale e Durrësit ishte fillimi i hapjes atyre kanaleve të shi para sezonit turistik në fjalë. Kjo ishte katastrofike. Fjalë kjo ishte rrugë plazhit, ka vënë tjetër atë plazhit. Për herë interesante, në mënyrë interesante, fillojnë punimet, hapen kanalet, gropat, para se të filloj plazhi, ke ky që Zoti Beko e quajti plazhi fatkesisht i Kosove të Ulta, unë do të quaj plazhi i Shalqirit, i Gjizës dhe i specave të skuqme. Fatkesisht kjo është situata dhe ne do donim që Durrësit ishte një, ashtu si që është realisht, nga perlat e bregdetit shqiptar dhe një nga aortat kryesore që rrahin në rastin e Durrësit kjo është sigurisht ajo është ndërlidhur me vullnetin politik, ajo është lidhur me majën e piramidës politike, është ndërlidhur me sër masash të cilat merren nga të gjithë sektorët lidhur me ekonominë në vend. Sa i përket ritmeve ekonomike të vendit, sigurisht dyja palët janë të interesuara për të kaluar topin tek pala paraardhëse, ajo që është për të vërejtur sigurisht është që fillimisht le ta nisim ato që u quhet taksa progresiste dështoi. Taksa progresiste dështoi për një arsye shumë të thjeshtë. Njerëzit, më fal, njerëzit nuk duhet të ngatërrojnë me terminologji ekonomike, pavarësisht se unë nuk e mbaj veten për ekspert ekonomist, por sigurisht po flasim për çështjet elementare dhe çështjet thelbësore, të cilat duhet të jenë të pranishme në kurrikulum, në diskursin politik. Pasi jush apo performanca me cilën kjo qeveri e realizoi, se ishte e rrugshme në dështoi vullneti politik për të aplikuar taksën e sheshtë dhe dështoi një qëlloj një taksë e cila ishte e papërshtatshme për vendin. Për një arsye shumë të thjeshtë. Instati nuk është partia demokratike as opozita. Instati është një institucion i cili mat atë çfarë po ndodh në këtë vend. Ti themi njerëzve ashtu siç janë, Instati thot shifrat më të fundit, Instati thot shqiptarët po konsumojnë më pak. Shqiptarët po konsumojnë më pak, do të thotë ka më shumë uri. Shqiptarët po konsumojnë më pak, do të thotë ka më shumë fëmijë që flejnë pa marr një racion ndark.
Shqiptarët po konsumojnë më pak, do thotë kanë më pak para në xhep për të bler. Shqiptarët po konsumojnë më pak, do thotë më shumë gënjeshtra të prindrit për fëmijën e tij, për shkollën e tij apo për atë 1000 lekë që do e japim mëngjes për të shkuar në shkollë. Nuk e ka masat. Ne nuk mund t'i flasim më njerëzve me terminologji të inflacion, deflacion, rritje, borxhi prapambetur, borxhi fshehur, këto njerëzit nuk i kuptojnë. Ajo që njerëzit kuptojnë është që këtu mungon vullneti politik për të bërë një ekonomi të mirë. Sepse mungon stabiliteti politik, mungesa e stabilitetit politik reflekton dhe në arenën ndërkombëtare. Investitori huaj direkt që do të vijë me investime direkte për të investuar, pika e parë, hapi i parë që bën hap internetin, hap CNN-in, hap BBC-in, hap mediat më të rëndësishme ndërkombëtare dhe shoh çfarë bëhet në këtë vend ku unë do të kaloj kapitalin tim. Në momentin që shohin që ka një vend i cili nuk funksionon ashtu siç duhet, këtu ka një problem. Ka një problem të madh në këtë vend sepse njerëzit janë më të varfëruar nga çka kanë qenë. Për një arsye shumë të thjeshtë. Qeveria, ekonomia e një vendi, performanca ekonomike e një qeverie është sistem taksimi dhe realizimi I mbledhjes e këtyre taksave për njerëzve. Sipas shifrave të vetë qeverisë, sipas shifrave të institucioneve financiare të qeverisë, ne kemi një grop 380 milion dollar në mbledhjen e të ardhurave. Vjet. Kjo është katastrofike. Vetë qeveria pranon që ne nuk kemi një grop 400 milion dollar afërsisht vetëm në vitin e kaluar që ne nuk kemi mundur të mbledhur dot, të mbledhim dot. E njëjta problematikë është me të ardhurat në dogana. E njëjta problematikë është me krijimin e klimës përshtatshme politike për thithjen e investimeve të huaja direkte. Sigurisht, e njëjta gjë duhet ndodhë në të gjithë sektorët, duhet ketë një koordinim ndërmjet të gjitha ministrive, ndërmjet të gjithë sektorëve në mënyrë që këto të çojnë ujë politik, të çojnë rrjedhën e lumit në funksion të rritjes së ritmeve të ekonomisë shqiptare. Kjo fatkeqësisht nuk është duke ndodhur për arsye se këto përgjigje duhet na japi drejtuesit e shtetit duhet të japë qeveria shqiptare. Shqiptarët sot janë më të varfër dhe këtë e tregojnë bankat të cilat nuk po kreditojnë më. Nuk ka më fuqi kredituese. Ka sepse ul prapë norma interesit. Ul dhe i norma e interesit, po sepse nuk ka më mundësi që të shlyhet. Ndaj pak a shumë që, vjetin opinion me zotin. Jo, ndaj opinionin asaj, opinioni i shifrave është ty. Me një fjalë, ne jemi më të varfër nga që kemi qenë dhe është e frikshme që në të ardhmen ne të bëhemi akoma më të varfër nga që jemi, sepse do të thotë që ne po godasim dhe po rrafshojmë përfundimisht ato që quhet stresa e mesme e popullsisë. Edhe ajo pak stresa e mesme është prej simptomave dukshme të kapitalizmit që ka të pasur shumë dhe të varfër shumë, është detyrë e të majtës të rrisë, është program, është ABC-ja, është themeli, është shtylla kurrizore, jo sa majtë demokratët. Është shtylla kurrizore e të majtës që të rrisë sipërfaqen e shtrirjes popullsisë të asaj që quhet klasa, shtresa e mesme e popullsisë. Sigurisht, unë nuk duhet të kaloj, sepse unë nuk i kam atë fuqin të interpretoj Amerikën, jam pak më modest, më fjallë, kjo është qështje që i përket. Në flasin si tradit ideologike, ma afer e majtë Amerikanë, më shesë e mesme se Evropianë. Po sigurisht, po këtu në Shqipëri, unë nuk besoj se ka të majtë, se ka të djathë, kjo është histori tjetër, pastaj që vlen të interesohet, po flasim në termat përgjithshëm, kjo është situata dhe ajo që është duhen hapa, emergjente dhe njerëzit që janë pushtet, qeveria të jetë shumë e kujdesme me sistemin e taksimin, me mbledhjen e të ardhurave, me krijimin e kushteve të klimës përshtatshme për thithjen investimeve të huaja, sepse ky vend nuk i takon dot më njerëz në rrugë, sepse njerëz të cilët kanë qenë me kravata, me makina, me lloje caktuara privilegjesh, Artur sot kërkojnë 5.000 lekshin apo 10.000 lekshin që të shtyjnë në javën. Kjo është e tmerrshme, kjo është e frikshme dhe është e patolerueshme. Nisur nga kjo që ta mbyll komplet këtë, nuk dua ta shoh komplet zi ka përpjekje, po janë përpjekje absolutisht të pamjaftueshme për të nxjerrë vendin nga mjerimi në cilin është zhytur. Mund të ketë përpjekje të segmenteve të caktuara, të individëve të caktuar, të cilët kanë dëshirë që t'i ofrojnë diçka këtij populli, por në të përgjithshme në vetë, përballemi, vendi është duke përballur me një krizë e cila nëse percepiton në të ardhmen, nëse vazhdon me këtë njëjtë ritme, pa dyshim që vendi do të përballet me kriza
të tjera të cilat do të na vendosin përballë një panorame politike ku deklaratat e Berishës apo të cili do tjetër nuk do të na çuditë më fare. Okej, okay, sigurisht jam I shkret natyrshme të shohim gjëra ndryshe, po ata që na ndjekin dhe që ju votojnë, vlerësojnë atë që është më afër realitetit atyre, duke filluar nga xhepi, po sigurisht edhe nga prirjet politike të partive që kanë. Unë I kam thënë vazhdimsi partia duhet kur bën punën më të mirë. Kur nuk bën punën më të mirë, mos vdis për partinë. Zgjidh një parti tjetër. Vdis për vendin, thot Blushi, më fal. Vdis për familjen tënde. Blushi ka thënë ka shtruar një pyetje mjaft interesante që politikanët tonë s'para shtrojnë. Partia apo vendi në radhë? Absolutisht, vërtet. Ne kemi partinë sepse partia na ofron të mira ne, jo, var, dhe pastaj jo shoqërinë. Askush s'është më e rëndësishme se Shqipëria. Unë ju falenderoj që ishit në studio. Me sigurisht do kemi edhe raste të tjera. Padyshim në parlament kanë gjithë ditën, ju keni në parlament gjithë ditën, nuk gjeni emrues për bashkët dhe shkret normale edhe një studio si kjo. Por shkëmbimi është gjithmonë pozitiv. Ata që na vlerësojnë janë ata që ju votojnë, ju që jeni në garë elektorale. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Faleminderit edhe ju të nderuar teleshikues të Adrianet. Bardhë shihemi javën e ardhshme. Mirupafshim.